Ai gare gjithë i shpi? Shumë. Qa ke mërë bërë? Shumë. Më shef zi me i lojtë dyshije me kërë mua, sigur për... Me ati të rëkon. Me të këqyrë ty, me ati ka edhe në qështë të këqyrë. A përshia me me... Shumë i kam... Ura, është po lumi simpatik, apo më duket mu që është po simpatik? E ka pos një kohë. Po, po. Ma mëte e ka pos, jo në fillem, po mas diove i kryu një, u boj shumë i ranë. U boj vetë se tip i ranë, po pesi, ja ka njës me ka derin, u boj dyqysh ma hepe edhe energji pozitive. Je gjallëru këshu komplet. Ke këthy plakën. Edhe ku më këthy kështo. Po, në gjdo gjë, po të them, në fëtyr, po e po. Pra më dëkshë shumë, ja. U më ka plëcu, bre, fa ndi, shumë të avazin. Shumë e ambël, ka deri, shumë e mirë. Më ka plëcu, të taj. Shumë. Albi, që shkë cëj, kja. Me ka të me këto e dune, këna diskutu. Shkë superstar u du. Kush? Albi, Albi. Edhe Albi, edhe Albi është, ma. Po, ma, dhe shumë. Albi, unë zbumë, si ne e në Miami. Po, shë shë shë, unë i vrej njerës që dalët. Albi, po. Albi, po. Albi edhe herë tjera, po dje që e pasë sa. Dje, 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 dje. Mune është në diskotek, mune është mi kapa ta njerës e din me nejtë me këtësy, din me... E këtë dinë se... Mune është me këtësy dikush, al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 
km, ka po 3.7 km atje. Shumë ka ecë. Shumë ka ecë. Ton ku të folën vesh, të nxitët. Thash. Shumë. Ata të sënë flasën, ke ekipi që. Një interesaj ke. Kërë të bomi ne janë, kërë të bomi ne janë, kërë të aty, këtë bashkë, na. Gjithë në. Kërë të bja shqipja atë e të këtë. Fa. Do vinë ti romë të murë, ekstra. Ka marrë me kaderin. Me kaderin, tha. Na kena që shtë kena, për shumë, se vinë për Tirana, kërë kene ne atë mira, shumë vinë për Shqipënisë. Punë Tiranë? Ku? Vinë Kosovë për Tirane. Ju, ku në Tiranë? Të kalzova dhe në... Vetëm aty? Vetëm aty, së shë kena, po bojna këtë pre-party, para festivalit, e bojna një lokal, për shumë dhe zgjedhëm një lokal, ku kena bo pre-party, po jo që kena, shtu, akcea, së po mëna, e bojna vesh për marketing, edhe vim për Tirane shumë, tash kur në kalzën e shak, për shumë, do, së pata me shumë ardhë, se e njësat e tjerë, ne që në dikanë me marrë, vesh me pos, edhe shqipën. E, po jenit bashku, në këshu, ha? Në shumin atër. Po kjo gastronomia, që ta e ka, nightlife-i që ta e ka, dhe më ka. Jo, po sa mirë, shumë mirë, organizime. I bukë. Anë, këmë ditë që, kërë këmë lizu zarfën, kërë lizu zarfën, këmë ditë që s'ka me lonë me një barë këtë. Aten? Se lonë me një shankë, pa ja bo bukur, ato ja bo atë, se bojnë heqë. Të betohem, kur është rruta peti kuqe dhe kur përvo në është, mu thash është të bo në barë, ja është jo vetë muzikë, po ka për të bo në ikë shumë. Kur le dohë zarë. Onë i nisha të folë, i nisha të li folë, le disha që janë kalablak të përë. Po ne i kam shok të mitë gushtë, e ja bëjshë a janë që të ofërë, dikon se për manin zemën ato për nërë. Mos ja futë ko. Po, ja bëjshë ati idealet, kalzëm a janë veshë ofërë, i bërtit se i thërsh ata. E kur e shekit timin, se kena një vetë shumë, ja vinë gushtë, e qullë, e shumë timin shumë diskoteke. E le e bujna ngropë, në alesën a myte. E du se bëhet shumë tim, e atë gjithë shumë këllë, kur e kalë shumë timin, pra më ka shumë të ka këse e kodi këtë rolë me vetë. Shumë me tregë me di që është ajë mrena në klubë. E mori dhe ka një ajë tymë, pistelet vogël që shumë.